dyshim shumë e vështirë. Revolta e prindërve në fakt është për mua admiruese, na tregon që pavarësisht gjitha vështërsive që jemi duke i kalu si shoqëri, akuma jemi gjithë bashkë, do më thonë, kur bohët fjallë për një të mirë të përgjithshme. Do më thonë, vetëm përsa i përket revoltës e prindërve. Pastaj revoltës dhe reagimeve institucionale dhe ju e përmendët që mundet me pas pa dyshim që ka është pak edhe me natyrë politike, gjithsesi neve na intereson populli. Ka me qenë shumë e vështirë, po unë besoj që prindrit kanë me qenë pas kësaj akoma ma vigilant për programin edhe për kurrikulat të cilët fëmijët e tyre i ndjekin në shkollë. Është i njëjti debat, ta themi, mund ta paralelizojmë si për futjen e edukatës fetare në për kurrikulat e arsimit. Do më thënë, edhe edukata seksuale, edhe edukata fetare me ndohet që po futen në shkollë për të me imponu ide, gjë që realisht nuk duhet me ndohet kështu. Nëse futet edukata seksuale është me natyrë psikoedukatë, edukimi. Edhe kjo tjetër është me natyrë psikoedukimi që ty të mëson që ti mundesh me besu, mundesh mos me besu, të gjithë janë të detyrueme të respektu të drejtat e tua si njeri, edhe pikë muhabeti është shumë e thjeshtë. Po gjithsesi, ndoshta kjo ka qenë ajo pikë nisja që prindrit me fillu akuma ma shumë me eksploru, mu ndërgjecu edhe me kuptu se çfarë realisht po ndodh me fëmijët e tyre në për shkolla.